U kanë eksperiencë fantastik, me profat, me krejt, janë shumë e gëzume, që e ku marrë UEFA A, tash e këqyrë për para, me shku ma nalt, e jo për eksperiencën teme lojtarëve, çka di, e qëto shumë e gëzume jam. E po kam e investuar ma shumë me top, se topin e kam si zemër, se jam rrit me top, e po du mi t'ja jop të eksperiencën tem që e kom pas në fush, e kam e shku deri nalt, e inshallah mu me fitu një kupa, me lu një bon Champions League trenera diçka, ama do me investu, me punu, me punu, me punu, mi mësu do sene, se si në fush, po je lojtar, është diçka tjetër si mu kon trener, e për që ta shumë mirë eksperiencë që e kom bo këtu, edhe po investoj ma shumë për me i banë. Mendoj se ka qenë një kurset më efektive dhe më të vlefshme për mua personalisht. Kemi pas një lloj trajnimi që për mua ka qenë një nga më të mirët dhe duke ndarë eksperiencë me trajnerë që janë të superior, kategorisë parë, apo dhe trajnerë që janë jashtë Shqipërisë. Për mua ka qenë një eksperiencë shumë e veçantë dhe më ka ndihmuar shumë personalisht për rritjen time profesionale.